për as vorrës kena drejt me qelë pa i pyet ata. Sepse thujnë park nacional. Unë s'kom dëgju në botë me ma bo borrin të në shpisë, se ne park nacional, ne në dëvenit këtu. Nëse na, do me thonë su kur ato pjesë të tjera, që s'ka pas banor. Ne na këtu, na kena jetu. Përshëndetje miqtë e Kulinda, mirë se po takohemi edhe këtë javë. Kësaj radhe kemi ardhur në bjeshkët e Rrugovës. Jemi mësuar që gjatë verës me vizitu bjeshkë të ndryshme, mirë po që sot kemi vendosur në Kovjeshtë me ardhë. Duhet me po pak edhe se kush jeton këtu dhe gjatë dimrit edhe në këto kohra ku jem pak ma vështirë moti. Mirë po për me vazhdu ma tutje në fshatin të cilin kemi me vizitu, duhet me vazhdu me makinë tjetër. Kjo për shkak edhe të rrugës që është e prishur, kështu që ne po e presim personazhin në këtë pjesë të vendit, derisa të vijë të na marrë për me vazhdu ma tutje në fshatin Drejlaj. Tash personazhin vetë se e takum, po për kë bëhet fjalë, ju kallëzoj mas pak, tash po nisemi për në fshatin Drejlaj, hajdeni bashkë me ne. Në këtë hapsin që po e shtreni mbrapa meje që e kisha qujt një fshat pothuajse i ton, jeton veç një person. Jeton i vetëm, mirë po me disa kafshë të cilat i mban veç ai. Na tash po shkojna te Besnik Laqe, banori i këtij vendi, me na tregu se çush e nis ditën e vet në këtë fshat, edhe se çush ka një ditë zakonisht këto. Tash po i pengoj pak, s'kam qenë pa i pengu. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Mirë se erdhët. Çush po kalon? Mirë, s'ga të zotë, me të zbjeshke, jena nga të zotit. Sa ma nalt. Sa ma nalt. Na në fakt veç u knaqëm, deri ardhëm këtu, tash ardhëm me të shqetësu pak e me na kallëzu çka bëm vetë. Shqetësimit, po njëm ndihem shumë mirë kur t'ju shoh juve që vini këtu. Nuk ka rënë këtë vend, rini e bukur, rini e dashur, e shkollume. Mirë se një ardhë. Që tash që të pranë e patëm edhe disa prej qenëve tu, në fakt ty ka veç njoni prej tyne. Kjo është Leo, kurse kam edhe 3 tjerë, 1-2 kanë shku se ishtë mjegull, ata kërë mjegull e nëzojnë pozicionin e vetë. Se tutën mos po vjen na jojka, na jetë. Për me rujtë shpinë, a? Me rujtë shpinë, po. Kështu që tash kjo është Leo i cili e rënë këtu gjithmonë. Na mirë priti neve. Po, kjo është maj vogli e maj lazdrumi. Përveç qenëve a mon diçka tjetër këso? Po, kom pas të në kuaj, i kom e kësi vjetë, 5 kuaj, kom pas dhenë, kom pas dhi, pula, po i kom e krejtë se shkoku i rrugës, si që patë edhe vetë kërdet. Duke me thirë një veterinar më ardhës, që është më ardhë, rruga keqe, rruga e katastrofë. Edhe u blokova. Kjo ta ka pa mundësu me i majtë edhe kafshtë? Po, edhe kafshtë. Që tha dhe nuk kom drejt me ligjë, kom një shtallë, një shtëpi për amaru, ka normë, ka thonë zbënd, se është park nacional, edhe tash jam nga përgjygje me ta për pse komisë. Se nuk kena drejt këtu me maru asgjë. Se është në mbrojtje, a? Po, është po thojnë është mbrojtje parkit nacional, kombëtar, por unë s'kom dëgju në botë me ma bo borrin të në shpisë, se ne park nacional, ne në dëvenit këtu. Nëse na, do me thonë su kur ato pjesë të tjera, që s'ka pas banor. Ne këtu, na kena jetu me blekturi, kena jetu me punë. Tash nuk kena drejt, për as vorrës kena drejt
me qelë pa i pyt ata. Sepse thunë park nacional. E kam bo park nacional pa na pyt neve.